tutje pasionante në buz. Romeo Veshaj dhe Olsi Bylyku në lampa fjalë me veprimin e tyre të fundit. Dy aktorët, Olsi dhe Romeo, nuk kanë nguruar të japin një puthje në buz, sigurisht për një humor të emisionit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në promo, Romeo dhe Olsi shihen duke u puthur në buz, por nuk dihet nëse kanë rikujtuar puthjen e Donaldit me Bora Zemanin gjatë pjesëmarrjes së tij në Big Brother VIP Albania, apo ka qenë thjesht humor rastësor.